Pasha shpirtin, Allahu po bën be, pasha shpirtin, i cili kur bën një punë të keqe pendohet, a janë shpirti mirë. Kthehesh të shpia, edhe mushish frym ka një herë veten. Pse i fola keq filanit? Pse ofendova këta? Ose thuash, pse ve piva pivë, pse? Pse ve sa gjinova sot, kuku bre? Që kjo është ai shpirti që pendohet? Allahu po thot, la uksimu, suretul kiyame, la uksimu bi jomil kiyame, pasha ditën e kiametit, Allahu po betohet, la uksimu bi jomil kiyameti, wa la uksimu bi nefs, edhe po betohet në shpirt, e lewame, që kur ga banë pendohet. Ngoni që ka për ju thamë, juve matë vjetrive tash, edhe vetin tash peshtin pak si vjetër, kur mos i thuj vonë njën sendet, se Allahu i pranën. Allahu i pranën, robin. Deri kur? Deri të dvinje, shpirtin fyt me dalë. E kur dvinje shpirtin fyt me dalë, kas në je. Vonë është maja. Pse është vonë? Ka thënë Resulullahi sallallahu aleyhu sallam, jaqbelullahu tawbet abdin, ma lem ju gargir, gargar, arab që ju thënë qësaj, kërë të vjen shpirti, a keni po dhe njëherë të dalë shpirti dikuj? A ke po? E në fund t'ja bonej, se dhe unë e këm po. Edhe shkon. Allahu e pranon të u bone robit deri qëtër. Si t'i vjen shpirti qëtër vonë është mo? Ja këbelullahu të u bete abdin, ma lem ju gargir, gargara i thejnë rapë që saj, në fit, zori, sikleti fundit, që ti shnoshen, që ti nalen dhimtat. Në mujtë beshë një herë shahadet me rohatë që shumë. A ti qështë jetojsh që është të kime dek? Ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhu sallam, kema të ishune të mutun, qështë jetoni me fejk, kini me vdek në fund, wa kema të mutune të hësharun, edhe qysh dëvdisni, kini murin gjallë. Allah isha Allah me faqet bardhë. Ama më zharroni, a pa në boni ditë sunet, që ati s'kanë qare. Dhe vjen dita. Qaj e ditë ka mardhë, a? Në dënion, kërë i më konë tri, më në boni sunet, u tutëshim, bërë vaki i pështosh, së të bëjnë sunet pështosh. A, që të sunetin e ditë, fata vjek, se këto që dërkush e banë. Azraili vjen këta ban. Këto skiqare pa dalë për këtujt. Për qatë sebe, mësi skiqare pa dalë për qësaj dënjas, rri pak, kërë më kone në shtrit Jugoslavisë atëherë, vonë jëmë kone, unë afer 30 vjeqarë, në shtarë, atëherë, pëzharni në theshin me rujtë të pushkët, pëzharni. Gjendje, shqipi themë, nga dishmerije. Roja, plus roja, plus roja, e na pëzharni të pushkët mrenda. Po pse be me rojtë ata përrujnë? Gjendje ga dishmërije. Nështë ato ka zonë gjumje, këto e mytin e këto ka zonë gjumje, hashti i katërt i këtu. E tash, a di ish kur të vjen Azraili ty? A të ka kalzuë ty, haqjaka? Ja. Dë më thonë, së të ka kalzuë, kur vjen? Kalzuën. Ja dhe të zeza për të fshinshin. Jaja për të fshinshin edhe të zeza. A, një ama veç edhe mos haroni, se edhe flok të zeza të fshin. Por qatë sebep, me pas kujdes, ga dishmëri i menet. Kur vjen, ti me qenë gjendjet mirë. Mos me të zonë në zina, vdeka. Mos me të zonë në raki, deka, në drogë, në rena, në gënjeshtra, në trahti, mos me të zonë deka pa namazë. Për qatë se bepë ju thëmë gjithë natë ju, a? Ku shikini babën edhe nonën, mundohë në të pakten, a një shahadeta, a një namaza, mundohë be di shka bënë.
merë për gjumon dhe qysha, merë për bajrama, jepi abdes që të në venta, me ton rifale një namaza, në ti bjerë sejtë dhe njëherë Allahu Gjellalu, ajo sejtë dhja ka mu bon i spadë ditën e kiametit.